Dy deputetët shqiptar në parlamentin e Serbisë Riza Alimi e Shaib Kamberi thirën sërish një mbledhje, por jo në cilësinë e deputetëve, por si kryetar të partive. Ata dje thirën një mbledhje të përbashkët, gjithë delegatët e kuvendit të përgjeshën të partisë për veprim demokratik, Preshev Bujanoce Medvegj. Kjo mbledhje u mbajt në sallën e kuvendit komunal në Preshev, ku të pranishëm ishin antar, aktivistë simpatizant të PVD-s, ku në këtë mbledhje u diskutuan dy pika të rendit të ditës. Pika parë e rendit të ditës ishte ndryshimet dhe plotësimet e statusit të partisë për veprim demokratik, dhe pika dytë, vendimi për shpallin e zgjedhjeve mbrenda partisë për veprim demokratik. Statuti i PVD-s po ka të bëjë me çështjet e mbrendshme të PVD-s, me kuadrat që janë në organet e PVD-s, ke kolektive, ke inokose. A për ato që me anë të zgjedhjeve ne mund PVD-s shkojnë, ato ose do me normë ligjore, po ja pamundsojnë partisë me një vendim me marë masa, në rastin e këshiltarve që kemi ma masovik, a e dhe në tjetë edhe momentet e caktume dhe pakënësis me deputet, kur ditë që që ka regullu ligji këtë qëshje, a të këto qire tani, nivelin e pushtetit të kërë shqitë nacional, po varët forcën që e ke, se kur asë një parti nuk e kryon vetë atë strukturë. Po thjesht mundësia e organeve brenda kapacitetit që e ka, normal, nuk e pengon partin me marë masa, edhe nëse se ke atë që është në statut të regullume. Se në kadrë të disiplinës partijake që e ke me statut të regullume, nëse ke forcën, ti e regullon ato. E zgjidhat problem. Varsësisht për forcës që e ki në një organ ku je i përfaqësuar si parti. Pra këto ishin, ma mërë mendja që u elaboru mirë ato që ka i këma prëvuje. Herën e kalume, që ka tash në këtë sanë si treja po i aprëvojmë, të cilat më ndezë bashku duen të paracitën dhe të regulohen që statutit definitive shtë dhe nivellët ministrisë të i pëson këto ndryshime. Jeni vëdëshmitar një periud gjatë, po e kërkojmë që definitivisht të plotësohet, kompletohet, të kryo databaza e antarësis PVD-së. E cila shumë shtirë po shkoni, për dirin të rëndë që këni punë. Sa këni bëri në ndekë, derin këto momente, një antarësue, ata që i kemi. E më slasëm për me shku atë që ka ideja themelore në zgjerim, që të pregadit për nëzirë dhe të arshme të kemi shumë atë sukses shumë se deltani. Ashtë të pyqen, hajde, sot dhe një problem edhe i him, vesh në lypë normal një ko, me shku me këtë variant të një antari një votë. Mirë po, qëfar kuptimi ka, jo, nëse na hala asë qerekë në antarësis, dhe një të momentë të si kemi evidentu. Kështë, do të dilë të kontraproduktiv nëse si e i pregaditëm. Kjo vlenë për partit që për një me, në nivel shtetërorën edhe ka një organizim matë mirë. Shumë matë mirë se që na në to momente e kemë. Ideja është të shkëllqyshme, mirë po, pyqe është sa je i gatshëm me zbatu, sa ki organizimin. Që në start po thomë, qëfar kuptimi ka me shkue këj parim, nëse ti ende nuk e ki komplet të evidentum dhe ende se ki deri në to momente nuk e kemi databasë. Tjeshtë, bile do të shofim në edhe në pikën e dytë, që tipët, nëse me të një zetin i filojmë zjedit, deri një sadje 3-4 ditë për pare, tipët a fati që kjo evidencë kompletohet, tjetë ma mirë se që e kemi në këto moment, që edhe në përnëndek me që këtë nivel dhe i tashëm, të kemi një sistem, në faktikisht një organizim matë mirë edhe një gjithë përfëshirje matë madhe të antarësisë kur të zgjidhën delegatë, kur të zgjidhën merë kresi të nëndegë. Mësë në bjene puna ku i ki 2, 3, 4 nëndegë e po shkom për i mbamë bashkë e së pëtë bojë 25 vetë. E tërë, ku logika e asaj
një antar një votë. Ku pëtë mbetë? Një pëndamë një basi lokale i ki mundësin më nëzirë 3-4 delegat, kandidat për këshiltar, asë në e merë votët e një këshiltari. Hajde të kalzomi atër, kur në të jesë atër parimi një antar një votë? Oshtë një shkëllqyëshëm, po hajde të organizimin të bojmë atë një. Pra, këtu është për mua esenca. Parimi është i shkëllqyëshëm, po, thjesht, a jemi të gatshëm. Në kuadrë pikës dytë, pra, kemi vendimin që në këtë seancë, me 9 maj 2015, kuvendi për gjithshëm i partijës për veprim demokratik e nxjerrë, për të shpallë zgjedhjet në partijën për veprim demokratik. Zgjedhjet në nëndegët e PVD-s do të fillojnë me 20 maj. Në të cilat zgjidhen kryesia në ndegve dhe delegatët për kuvendet e forumit rinor, forumit gruas dhe kuvendet e degve dhe kuvendin e përgjithshëm të PVD-s. Orarin e tubimeve kandiduse dhe terminet e zgjedhjeve në nëndegët e PVD-s i caktojnë kryesit e degve. Përfaqësimin numerik të nëndegës, në kuvendin e degës dhe në kuvendin e përgjithshëm të PVD-s e cakton kryesia përgjithshme në bazë propozimeve kryesive të degëve të PVD-s. Niveli dytë i zgjedhjeve në PVD që zhvillohet pas përfundimit të gjitha procedurave zgjedhore në përnëndeg të PVD-s do zhvillohet me anë të kuvendeve zgjedhore të degëve të PVD-s. Pas përfundimit të gjitha procedurave zgjedhore në nivel të degëve mbahet kuvendi i përgjithshëm zgjedhor i PVD-s. Në gjitha tubimet kandiduse, post procedurave kandiduse, do të bëhen analizat e gjendjes aktuale në PVD dhe përcaktimi i prioriteteve programore për periudhën vitore. Ky pra është vendimi që duhet, për cilin duhet deklaromi në këtë seancë. Po shofë tash qka rëthësaj dhe një hyrje të posaqem me pas. Pas, nëse duhet që disa sëqarime lidhur me këto pika që janë para pa, e mendum se ma praktik do tjetë në kuadrë të mbledhjeve të nëndegve të ftohen gjitha strukturët, gjitha aktivistë, të i përshqy pra dhe tritë, edhe gjitha më stirën si forum i gruës në përnëndegë të veçantë, po të jenë në kuadrët të mbledhjeve që i mba nëndega. Gjithë që në antar, edhe tritë, edhe gratë, edhe gjithë që në antar, edhe femrat që në antar të PVD-s. Dhe me mbledhjet për bashkë, pra, që është kandiduse, ku debatohet zbashku për gjitha që sot i përmendëm, edhe për zgjedhjet e kaluara, për gjendjen aktuale që i kemi, për orientimet që i kemi për periudhën vijuese, për mënyrat se si mund t'i përgatisim më mirë. Gjitha këto zgjedhjet partisë për t'u përgatit edhe t'jemi sa më të gatshëm për zgjedhjet lokale të cilat. Me terminin e rregullt janë dikon prill apo fillimi majit, vitit tërshëm. Mund edhe t'jenë, ligji e mundëson, edhe 6 muaj për para, që nuk së trajtonë si zgjedhje të jashtë zakonshme, po të regullëta. Këtu ka të baj me një presion që po e bon partia maj madhe qeveritare e SNS-i, ndaj strukturave krajnore në Vojvodinë, tentun sa herë që ta ndërojnë qeverinë dhe shumicën në kuvendin e Vojvodinës dhe në qeverinë e Vojvodinës, deri tash nuk kam pas sukses. Një formë e re e presionit është që të mbahen 6 muaj për para zgjedhjet për Vojvodinë, e tash me qenë se kanë qenë për bashta në vitin 2008 me ato lokale, atëre pu ka një logik që dyja këto zgjedhje të mbahën 6 muaj për pare. Mirë po, kjo është vetë se ide,
ka zëra që thonë se vetori është i papërshtatshëm. Pse? Në vetora provon bugjetët, edhe i vojvodinës, edhe i pushteteve lokale. Në atë rast duhet me shku me bugjetet përkohshme, edhe mandej ti me pas financim për 3 mujtë e parë, edhe dikun mars me bo pjesën tjetër vitit si bugjet plotësus. Të marë këtë parasysh, ma merë mendja që para vitit 3 s'do të këtë zgjedhje. E tash, a do të shkojnë edhe në ato mujtë me temperaturat më të ulta, që më ndej mas dhëtorit djenë janari, e shkurti, apo e lonë, marësin, prilin, majnë, është kajtë njëhë. Ska aty, këmë duhet bërë një dalim të matë. Për neve në këto moment, to më rëndësi që na, pebojmë hapin e parë me pregaditjet në kuadrët partisë. Me atë qëllimin, që jo vetëm ta reaktivizojmë antarësin tonë egzistuse, ta mobilizojmë të ngjallët, po edhe zgjeromi të japim ofertë gjithve, se është shanse fundit që ne si parti më e madhe në rajon, ndikojmë drejt për drejt në përmirësimin e situatës katastrofale që e kemi në pushtetet lokale. Edhe në Preshedhën Buenos, e Medvegjës për shofën është një problematike posaçme. Atje për shkak mos marveshjeve edhe mrenda grupit tonë delegatëve, po ma tepër, sigurisht, shumë ma tepër të shumicës që jonë sërët atje, karaj ku vetë. Se edhe po të ishim, unë e kom një bindja, edhe po të kishim qenë unikë, na si PVD, si grupi PVD-s Medvegjë, s'ma mërmedja që e këshim shpëtue. E këshim shpëtu në një mledhje, mledhjën tjetër, prap shumica e sërve, partia që tash po shifët në këto momente po dominon, do të kishte shkaktu krizën tjetër. Po është kjo tash faktor se në Medvegjë kemi me pas zgjedhjet parakoshme. Me ligjën aktual, zgjedhjet vanë për 4 vjetë, kështu që Medvegja nuk do t'ishte atëre pjesmarëse e zgjedhjeve që janë në terminin e regullt, që thash prilli apo maj vitit tërshëm, po me gjasë do t'jem tash, ka deri ka fundi qershorit, apo dikon gjysmën e partë shtatorit mazvoni. E thjesht, këtu është edhe për Medvegjën që janë, shumë është herët zgjedhjet, edhe për Preshjeve, për Bujanoc, aktiviteti jonë partijak e ka një rol plëtsus, shumë atë malë, tash se herave tjera. E kemi mundësi, sa do t'jemi taft me në gjallën tërsin tonë, me kryu motivim, me kryu besim, se mujmi ma mirë, se mujmi me bo ndryshim rajnësorë. Pa këtë mobilizim, sigurisht që reziku do tjetë atër që dëvazhdon amulia, dëvazhdon këtë qeverisja, dhe dëvazhdon këtë degradim, marginalizim i Preshjeos, Bujanocës, Medvegja mo, dhe Shqiptarët Medvegjë, ku dhjithë se s'ka shmërist, dhe dretë të shumë degradu. Këto pika të rendit të ditës hapëm mjaft debatën brenda kësaj mbledhje, ku nga antarët e kryesisë kishte edhe të paknaqur lidhe me ndryshimin e statusit, u jepnin propozime për ndryshimin e saj, lidhur me organizimin e brendshëm brenda kësaj partie. I nderuar kryetari, nderuara kryesit, të nderuar zonja dhe zotri, delegatë të kuvendit të PVD-s. Besoj që këto ndryshime të cilët janë propozuar janë ndryshime thelbësore që po ndodhin në vetë statutin e Partisë për Veprim Demokratik në këto 25 vitet e fundit. Konsideroj që me këto propozime po avancojmë edhe më tepër, edhe më shumë se shumë parti tjera që kanë karakter nacional. Me gjithatë, PVD-ja me këto ndryshime që si parti rajonale edhe më tej ka hapur dyert jo vetëm strukturave intelektuale, po njëkohësisht edhe të gjitha shtresave të shoqërisë tonë, duke përmbledhur që nga bojqit, blegtarët, ekonomistët e kështu me radhë,
në mënyrë që të ngërthejnë dhe të japin kontributin e vet. Norma prej 30% për gjinin më të bukur është një normë evropiane tashmë. Dhe kjo në nënkupton që edhe partia jonë do të evropianizohet në të ardhmen dhe në kuadër të atyre standardeve të funksionojë. Norma për të futur 20% të rive është më së rëndësishme në këtë kohë për të mundur të përballojmë sfidave të cilat po përballen për të ardhmen e shqiptarëve në luginë Preshevës. Dhe ajo që është më rëndësishme, jo vetëm qendra trajnuese, por edhe kufizimi i mandateve në dy mandate për bën thelbin e Partisë për Veprim Demokratik për ta demokratizuar edhe më tej dhe modernizuar Partinë për Veprim Demokratik. Deshta dalë këtu për para dhe mos kalojmë në një debat simbioz mes kryesisë dhe antarëve të Partisë për Veprim Demokratik, përgjithsisht delegatëve, por në mënyrë konstruktive të paraqesim gjithë ata që kanë propozimet dhe të rishqirtohen. Besoj që këto që jemi propozuar për sot janë propozime të qelluara dhe ajo që i nevojitet Partisë për Veprim Demokratik në mënyrë që të kalojmë në pikën e ditë rendit ditës e cila edhe do të shpallë zgjedhjet. Këto zgjedhje janë për shqiptarët në mënyrë që të artikulojnë në mënyrë sa më të mirë problemet dhe sfidat me të cilat do të ballafaqohen. Statuti është vetëm hapi i parë. Hapi i dytë dhe më i rëndësishëm për neve është që këtë statut ta vendosim në funksion gjatë këtyre zgjedhjeve. Dhe nëse në përpikmëri i përmbahemi statutit dhe i kalojmë ato zgjedhje, besoj që sukseset nuk do të mungojnë. Jo vetëm për të marrë pushtetin, po për të ndërtuar një koncept të përbashkët për qeverisje të mirë, një koncept i cili do të zgjidhë dhe do të bëjë ballë gjitha sfidave që kanë shqiptarët në luginë Preshevës. Faleminderit, Fleta. Gjatë kësaj mbledhje foli edhe kryetari i Partisë për Veprim Demokratik Degana Bujanos, zotëri Shaip Kamberi. Në kuvendin e PVD-së të mbajtur në Bujanos në shtatorin e vitit kalum, ne i aprovum disa ndryshimet të cilat bashkarisht i cilësum si shumë të rëndësishme për funksionimin e mëtej të Partisë për Veprim Demokratik. Unë do t'i përmendim njërë taksative se cilat ishin ato, ishte fjala që e përgjithsis politike të personave që PVD-ja i zgjedhë në për funksionet publike, një nën i veçant, një alinje e veçant u aprovu atëherë, është fjala për kvotat e garantuara për gjinin më pak të përfaqësuar, respektivisht për gjinin femërore, dhe për të rinjt në strukturat e PVD-s, 30% ishte kvota e garantuar me për gratë dhe 20% në gjitha strukturat për pjesën e rinis së PVD-s. Mandej, kemi të bëjmë ndryshimin që ka të bëjë edhe me masovizimin e PVD-s, që do të thotë me rritje në numri të delegatve të degve prej 70 në 100 dhe delegatve të kuvendit të përgjithshëm të Partisë për Veprim Demokratik prej 150 në 230 me atë që 100 do t'i ketë Preshevë, 100 Bujanovci, 30 janë Medvegja dhe në këtë aspekt ne e respektojmë atë normën statutare se delegat të kuvendeve të degve janë njëkohësisht edhe delegat të kuvendit të partisë. Kufizimi i mandatit ishte po ashtu një risi që u aprovu në kuvendin e kalum, pra dy mandate radhazi për çdo person që emrohet qoftë funksione politike brenda partisë, qoftë funksione publike në institucionet për, në cilat garon partia për veprim demokratik. Edhe mandej janë disa ndryshime që në sjellin me automatizëm, për shembull numri i delegatëve të kuvendit të partisë me automatizëm dikon edhe te numri i delegatëve të kuvendit të degëve. Këto janë ndryshimet që u aprovuan në seancën e 2 shtatorit të vitit 2014. Atë ditë ishin edhe disa propozime tjera, të cilat u lanë mandej të biseduan në kuvendin e radhës, në kuvendin që do të shpallë zgjedhjet për PVD. Ishte ideja e krijimit të mundësisë statutare për krijimin e qendrës edukuese për të rinj dhe ideja që PVD të ketë mundësinë që përveç, me qenë se me e kemi obligim statutar që puna jonë të jetë publike, që PVD të ketë mundësinë që përveç deklaratave publike, kumtesave për opinion, të ketë mundësi që edhe me publikime të veçanta të njoftoj antarësinëve dhe opinionin e gjerë për gjitha aktivitetet që zhvillohen. Pra këto janë dy propozimet që janë diskutu
dhe kanë qenë si propozime, por e kemi lënë që në këtë kuvent të diskutohet edhe për ato. Shkurtimisht, këto janë ndryshimet me cilat ne duhet të him në zgjedhjet e radhës, dhe shpresoj që me këto ndryshime dhe plotësimet statutit, ne definitivisht të japim mesazhin, apo të plotësoj mesazhin i cili për opinionin e gjerë është i qartë. Se pushtetet aktuale në Bujanovs, apo qeverisit aktuale në Bujanovs dhe Preshev, s'jë në ardhme a Luginës, por se këto ndryshime të bëjmë PVD-n të vetme në alternativë për këto di komuna. Për me dvejgjë, për momentin s'ka në alternativë, dhe shpresoj që të ruhet ajo që e kemi, por që edhe në Bujanovs dhe në Preshev, PVD-n të bëjmë subjektin pa alternativë për qeverisit në gjitha institucionet. Faleminderit. Partia për Veprim Demokratik synon që të bëj kthesa të mëdha brenda strukturëve të saj, e cila është edhe në prag të festimit të tyre 25 vjetorin e themelimit të saj, si parti më e madhe në Luginë të Preshevës, e cila shtrirë në këto tri komuna.